Shkoj me njëherë te telefonata e parë në këtë mëngjes për më shumë opinione në lidhje me këtë, po dhe ndonjë shqetësim tjetër që keni komunitetet tuaja. Alo, mirëmëngjes. Nuk e di nëse kam telefonatën e parë. Mirëmëngjes, Arbi. Po, mirëmëngjes, mirëmëngjes zotri, nga telefononi. Telefonoj nga Devovi, ai telefonusi që telefonoi atje. Për dëgjon? Problemin me jodin apo? Për problemin me jodin që nuk po e marrëm dot. Shumë mirë, më bë shumë qefi që e keni kapur i pari. Atëherë jemi interesuar shumë, po të po t'ja përgjigjen që ka marrë zyrtare nga autoritetet. Është bërë tenderi, se duhet të bërë tenderi, sipas përfaqësuesve të QSUT-s dhe brenda këtij muaji ata kanë premtuar që do ta sjellin. Pra, ndoshta javës tjetër, në fund të javës tjetër. Nëse ata nuk e sjellin, ju do na merrni në telefon dhe ne do ta ngrëm përsëri shqetësimin dhe do t'i bezdisim shumë. Ka qenë një mungesë mesa marrë. Patjetër, por ende nuk ka ardhur në QSUT. Thon drejtuesit brenda muajit. Në qovë sa ta nuk e sjellin, telefonin e denoncojnë prapë. Shumë faleminderit, edhe kam besim të plotë të kju. Faleminderit, faleminderit që e ngritët si shqetësim dhe mos hezitoni. Çfarë do lloj, këtë kam për të gjithë. Çfarë do lloj shqetësimi që keni, çfarë do lloj bezdije me zyrtarë lokal dhe qendror, na merrni direkt telefon, ne do përpiqemi të bëjmë maksimumin që t'ju vim sa do pak në ndihmë. Faleminderit, faleminderit dhe ty, ditë mbarë edhe të shkuara, për gjitha ato peripeci që ke kaluar. Mirë, ishim telefonatën e parë në Devoll, fatmirësisht ishte telefonata që kishte dhe shqetësimin dhe fatmirësisht e kapi dhe ishte i pari. Lajm të mirë, ndërkohë edhe për zonjën që telefonoi po nga Korça dhe kishte probleme me energjinë, edhe atë kemi ngritur si shqetësim, presim reagim edhe në lidhje me atë çështje, nëse nuk e kap dot linjën.